Zgjedhjet në Shkodër. Jemi në prag zgjedhjeve. Si e shihni situatën? Situatën në Shkodër e shoh me një optimizëm dhe të sigur se Shkodra do të triumfoj, siç ka ditë të triumfoj gjithmonë mbi pushtuesit, mbi diktatorët dhe diktaturat. Kësaj here Shkodra do u jap leksionin më të meritur atyre që menduan se mund ta nëpërkambin. Nuk është Shkodra me bastion i djathtë, ju frikson kjo gjë? Shkodra është bastion i përjetshëm i vlerave të konservatorizmit, i besimit tek Zoti, tek familja, tek atë. Pra, këto vlera nuk kanë vdekur kurrë dhe nuk vdesin kurrë. Dhe këto janë vlerat themelore të lirisë, këto janë vlerat themelore të konservatorizmit. Shkodra është një prej tyre. Zoti Ismaili ishte në SPAK, sot shkoi për gjykim, një prej eksponentëve në ditën që ju përkujtoni. Ju dëmton Partinë Demokratike në Shkodër? Na nderon. Zoti Ismaili na nderon. Dhe shpejt qytetarët e Shkodrës do marrin vesh se kush është ai që i qeveris aty, se ç'përfaqëson bashkiaku i Dobraçit. Do ta mësojnë shumë shpejt. Ju jap fjalën qytetarët e Shkodrës do mësojnë shumë shpejt se ç'përfaqëson Beci i Dobraçit. Pra, kurse Bardh Pahia shkon në SPAK se ka zbatuar ligjin, ka mbrojtur kodin e një zyrtari i cili nuk mund të pranoj delinkuent në administratë. Pra, ai proces na bën nder të gjithëve ne, edhe i bën nder Shkodrës dhe çdo qytetari. Kur thoni së shpejti, keni një dosje? Tani, e vërteta është që ka një dosje të merrsisht të rëndë për Benet Becin, me të cilin e man peng Edi Rama. Por, ne jemi kundër politikës pengjeve. Hape rrugën.